Po nisën drejt vendit të quajtur plazhi i vogël në Ulqin. Me të mbërritur ecën drejt skenës së hapur. Në atë skenë, ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota mban koncert në shënim të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Aty bëhen edhe provat e fundit. Është kënaqësi për neve dhe për ansamblin Shota që të marrim pjesë këtu sonte, të shpalosim kulturën tonë, trashëgiminë kulturore, shpirtërore që kemi ne shqiptarët dhe gjithnjë duhet t'i mbajmë për afër nesh ta kultivojmë edhe me ta vartim edhe brez për brez, pas brezave. Ky koncert është organizuar në patronazhin e kryetarit të Ulqinit. Ulqini është kryeqendra shqiptarëve në Maltezi. Dhe neve sigurisht na takon që interesat e kombit ton t'i ruajmë qoftë si komun, qoftë si subjekte politike, qoftë si individ. Shota është pjesë e traditës kombëtare të Kosovës dhe bashkëpunimi në mes shqiptarëve në Maltezi dhe të Kosovës është shumë e rëndësishëm. Po gjithashtu duam të nisim edhe një mesazh tjetër që qyteti është Ulqini është një qytet mikpritës dhe sigurisht këto evenimente do të gëzohen këtë gjithë. Kur afrohet ora 21, aty vinë edhe qytetarët e interesuar për ta përsjellë koncertin. Më pas, ansambli fillon me pikat e përgatitura. Për qytetarët e Ulqinit, edhe turistët, koncerti u konsiderua i qelluar. Ishte ansambli Shota, kam dëgjuar edhe më parë, ishte shumë ansambli mirë, kështu që shumë bukur. A jeni ka knoshni? Absolutisht. Plotësisht jam i knaqur, edhe shumë më pëlqen. Sa më ndonë që organizime tila, ku do që ka shqiptarë me mbojtë sa ma shumë? Me mbojtë sa ma shumë, edhe ka me pas ma organizime, me siguri gjatë verës, se të shishë verë koha manifestimeve. Vjetë ka qenë rëm, lahaj, ka qenë njësej fasatik. Në ndoj që janë shumë qëllumë edhe për shkak të shpërndarës, kulturës pak, edhe për shkak të diasporës. Mesazhi është kulturë artistik i cili ka karakter kulturor për rinin, për bashkimin e rinis në këtë sezon të verës, me dhe që është mjaft e mirë. Në vazhdim aktiviteteve që po i bën në shënim të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota pas Ulqinit do të mbajë koncert në Tuzë. Edhe këtu koncerti nisi në orarin e njëjtë si në Ulqin. Ku ka trërë shqiptare, ku ka etni shqiptare, dhe më thonë, do të festojnë festat me ndikim dhe festat që kanë kultivimin, në rujtjen, traditin e rendit, zakonet dhe trashëgimis tonë shpirtërore dhe asaj materiale dhe jo materiale. Andaj ansambli Shota, ku ka ma mirë se sot vitë festoj vitin jubilar 25 vjetorin e shërimit të saj, me vlaznit e vetë dhe motrat e veta që edhe në kohë të vështira në ndihmua dhe në hapen dyrt dhe në dhe në buke kërpizemër. Koncertin e Tuzë u organizua në bashkëpunim me Shoqërinë Kulturore Artistike Rapsha. Përsa i përket këtij aktiviteti, me të vërtetë ka një rëndësi shumë të madhe, duke marrë parasysh se kemi ftuar ansamblin e shtetit, ansamblin e këngëve dhe valleve Shota nga Kosova, që ka një mision që edhe ne si shoqatë kulturore artistike Rapsha kemi synimin, pra qëllimin, gjithmonë ruajtjen dhe trashëgiminin e vlerave kulturore tradicionale. Këtë me të vërtetë e tregon mes mirit e ansambli shtetëror, ansambli apo të themi institucion kulturor, profesionist, me të vërtetë meritojnë një mirë njohje shumë të madhe, me që rast edhe i falenderoj për zemërsisht. Aty nuk mungoj as këngëtari, kësaj anë Nikol Nik Prelej. Me të vërtetë jam shumë i gëzuam, dhe emocionum që sonë të këtu në Tuzin tonë të vogël, erë një ansambli madhë. Shota dhe si që poshivët edhe interesim ka, me nëzi po presë me fillu programi, me fillu këto konë gëvalet të bukura që din me i ban vetëm Shota. Koncerti unis nga Rapsha. Më pas u vazhdua nga ansambli Shota.
Për tuzianet, ky koncert është i rëndësishëm ku si pas tyre lidhja kulturore është shumë më rëndësi. Mesazhi janë shumë i qartë për arsye se i lidh dy vendet tona, dy kombet tona. Ne me Kosovën kemë lidhje edhe më parë se kemë studiuar atje, kemë mësuar në Kosovë, por lidha kulturore janë shumë e rëndësishme edhe për ne edhe për Kosovën. Kështu që ansambli ka arrit një qëllim shumë të mirë, na jemi shumë krenar dhe të privilegjuar pjesëmarrjen e tyre. Për të parë koncertin erdhen edhe nga Kosova. Ky mesazh është që shqiptarët tash janë të unifikuar, edhe veç me punu, me jetë për para. Nga ansambli kombëtari këngëve dhe valleve Shota u tha se koncertet e tilla është shumë e rëndësishme që të vazhdohen edhe më tutje.